Frage. S'ke turp. Je gruaja ime, pra je gruaja ime, ça je? Le li le li le li la Le li le li le li la. Grande ta hëngsha buzën. Thanks O, grande. buzën. Doj çika straveco grande. Ne çika Ha, straveco. Avash, avash, na të shërove. Ua, ata, ato po ha ti të natën? Bravo, bravo, lum, të lum goja. Ha, ma jap, ma jep. Unë se hap do. Avash, avash. Ua, ua, të hap. Bythën e di të hapësh. Te nuk di të hapësh, ha? Bravo, e hapi. Hajde, jam gati. Na ha çika stravec grande. Po, këte e ha ditë për ditë, unë ato që më të qojnë në Instagram, këto janë. Ah. Mm. Mm. Jo se këtë herë Edhe kishe ti se ha, hajde. Me gojën tate. Ja, haj tjetër ti. Hajde, ha. Mm. Të ngecë të futi, inshallah. Me anksh thëbyn. Ua, si e futi, avash moj, avash e jotja e është, avash nuk do ta haj asnjë. Në e qik long. Qa pate? Nuk më pëlqen fare. Pare? A, të mëdhenja të pëlqejnë vetëm, e? E di jam. Mm, si unë. Me që pra? No, grande. Kështu që do t'jap ti. Do t'jap sushi. Do dhe sushi, a e ngri trushin tani do dhe sushi, zonja. Do t'jap Qa? ti o zemër. Haj ma jap. Mm. Po pres moj. Prit pa qetësohu, Lali. Avash, avash. Të s'di me Kape kap. mirë, fort, fort, kape zemra ashtu. Ah. Po të ngecë në fytin ngopë, në ngorsh. Çfarë? Që si hatë sushi zemër, se nuk di ti s'merr vesh. Sushi hatë kështu. Ah. Ua, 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 ua. Nuk po ha ka, sushi po ha moj. Si vici vogël ben. Ti goci shuadës je fix. U vi, u vi, për zotin, nuk jam mirë për zotin. Ua, ua. Ua, pa himet. Avash, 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 avash. Se do qaj mami suada pastaj. Po të ndodh diçka, u zot ma, ua sa ma rregullove qefin për zotin, vdiqja për zotin. Ua se po isha futur në depresion, o, dhe o, si e ke emrin, se harrova? Ah, Erika. Erika. Tani do shikojmë Erikën si do fshihet. E fusim edhe pak në hundë, se na futën edhe te hunda. Tani e pastrojmë na veshi, edhe vazhdojmë të buzët. Avash, avash. O çupa. A vërtet po pastron edhe hund? Është i visi, ata mem, ata mam, ta e, ashtu ha. Si, do i nxi, do dalin na hundët për zotin. Vdiqja për zot, po, qa patim? E kam gojë akoma. E ku do ta kishje? Në gojë nuk e fute. Te bytha jote. E, sillu mirë se ta vi... E, e. Ti ça ore futesh në live? I... Kur të më dojë rrota. Ah. Me ki ishe të parë që kishe 1000 veta? Me veten. Ça po të tregoj bythën? Jo zemër, po haja bukë këtu. Na Ah. gan. Unë aq kam o jeta, e di ti. Në dafe. Na grande. Ju, lemon nuk dua, o zemra. Unë dua gjëra të ëmbla për mua, se meritoj. Atë e jepja atë macja. Gra, e shpejt poshtë. Ore, lëri aty, zoti mor. No, grande. Hape gojën. Gra. Sigur për gojën. Shpejt, shpejt, poshtë, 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 poshtë. Ooh, you are a playgirl. No. Bo, bo, se na vështirë tani. Do vjes nu, shushi pastaj. O, më fal se po, a, më fal, më fal, më fal. I, jo, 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 nuk dua këtë. Jo, se kjo të ndjek. Jo, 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 se më kap bytha pastaj. Na grande, hape gojën. Jo, nuk dua mbaj për vete këtë. Faleminderit shumë, u ngopa për sonde. Faleminderit thash muaj. Avash se do ndolën topet, avash. Ne mbylli shalt moj se të vinë era peshk. Vjera Dior, zemër. Pa, Dior në ku, në pazari 2000 lekëshe? Ti dhe shuada. O zot na fal. Mësovi kjo Diorin. Kjo që po... Kur kam mësu Diorin, ti ke qenë të vjen ullinjtë në Greqi. Vinte era, kjo vinte era. Ato që lajnë pjatat, ato ava. Kur kam mësu Diorin, ti vinte ullinjtë në Greqi, a ne? Nuk vjella e ullin unë. Patërxhane po vjella. Kalaj me grëllala, më kalla moro, me si po shise. Jo, jo nuk futem, do dal unë loje, do los edhe një lojë akoma me këte peshkaqenin edhe ika. Grande më hëngsh. A bubi, faleminderit shumë zemra. Fotografi, java thirrje që të e moj. Po thot një do ma bash më granden, po më shkruan një këtu. Ça të bëj? Do ma bash mu, thot. Ne, ti peti të tarti. Prap do hash moj, nuk u ngope. La, la, na. Lojë e fundit me peshkaqenin, se po ha kjo, tërë ditën s'ka len, tërë ditën flen gjumë si. Ma hongsh. Edhe mua. Hajde. A do i qiko grande, na, hape gojën. Kam edhe unë, faleminderit shumë. Po mi më t'jap unë me dorën time. E, është kurioz një komentues këtu, na thot sa, sa klienta marrim në ditë. Ti sa klienta merr në ditë? 7 milion. 2, 3, unë... Wow, unë marr të paktën 10. Për javë, hmm. Ta unë që zemër, sa i mirë që je o zot. Edhe ti. Do zemra ime. Pra po ha, ça po ha tani Doritos? Po, Kështu të thata? Hmm? Kështu të thata o zemra, të ngecë në fyt. Ça ore do flesh moj po pive tani Red Bull? A, ka pire dhe këte, po pi Red Bull, po pi shurr, shperm, tani po ha dhe Doritos. Ku do t'i çosh këto gjëra tani? Ora është aty në orën... Aty sa është ora? Ora një. Po të ktheri sëre, malaka. You malaka, not me. Që është malaka? Budall. Budall, idiot, bud... shumë gjëra. Malak është budall. Budall, budall. Po për të ktheris. Për të ktheris. Të ço do me thënë butikseris? Po të zhë, më në thash. Ku e di ti? Kam gjumë, po të ktheris e malaka. Ai ka mishu. Ha më çaj, çaj i bi pra. Ma mëso pak çaj në njonin. Ai ka mishu më kariola më shu ka mishu ti e qëtora. Avionë gjatë, çaj i bi pra, ku të gjumë. Ai ka mishu. Grande, o malaka. Ai ka mishu. O malaka. Ai ka mishu mori. A jelada. Jo, më frika më të shpit shtipe. Qa the se nuk dëgjova? O malaka, thashë. Kariola. Vromajri i pusis. Vromaj puqa shumë. Vromaj, e, e, vromaj të munaki shumë. Pusi malaka. Vromaj të munaki shumë. Eli babi, Ana Bardhi. Vromaj të munaki shumë. Gamisu. Gamisu ti moj qifsha. E, e ke parë, se po ma komendojnë këtu, e ke parë atë memën që po them, po, ke them unë, pushoni bythqira! E ke parë. Jo, Nuk e ke parë. Po e ke Nuk e ke parë. Ua, isha me kozakun për zotin, me keben. Prita gjej, e, për zotin, do shkrimesh. A është e re me me re? Ja, nuk është e re, moj, po. Prit, prit ta gjej, prit, prit, një minutë. Të kam gure për zotin. Atë me shuadën që i them, që e dëgjoj pak te. Kush të tha ty? Shiko, seksi. Kush të tha ty me qerpik o të vrap zoti ke jetë seksi? O qifshar. Pra po kruan hundën. Po qa ke futur te hunda më qifsharo? Kam fut bythën tënde. Nga që të vjen bytha era ty o grande edhe më kullojnë hunët në era jote bythës. Po ti e ke afër pi, piçen moj për të vinë era peshk. Bytha ime është larg. Ti e byth palari për me raste Bajrami e la bythën ti. O vromas. Vromo kopile. Na, dëgjoj pak, dëgjoj, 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 tani e gjeta. Jam të zageza, man. Ja, ja, ja. Tani të kuptoj, përshëndetje o kepe, tani të kuptoj diçka unë. Juve Prandaj jemi një lidhur, jemi mora kar. juve jemi lidhur Prandaj bashkë jemi tani. mu mërë, bythshirë. Kozeta, Kozeta dhe Kebisha është lidhur bashkë Kebisha. me Ka i lajnës, mos përmend emrin mora. O grande ta shim ratën time. Jeni lidhur, kush e ku? Ai, kush e Kjo është, jo, ku e kamer, qia roptë dhe pushtë. Apeloj moj, ua, na mori lojën, po ajo si lop edhe fiton edhe ajo, what the hero. Grande. E moj. Ai të puthi çik të buzo. Na, e gjeta. Dëgjoj pak, dëgjoj pak moj të vrap zoti. Sara, kopili vogël. Pushani pëtqira! Pushani! Are kar fol, hë. Tani, më falni se nxora e zen të vërtetë. E po çka çka e re, çka e meme re kjo. Nuk është edhe moj. Ka një, dy muaj që ka dalë kjo. Por s'ka mund fare. Pushani pëtqira! Grande ai të puthi të buzo. Are kar fol, hë. Tani, O grande, a jetëm gjeti kollovarni se u mërzita me shtëpinë. Do vish në drejtim, hajde. Do flesh të shtëpia ime bashkë. Me shtëpi po, po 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 kapa të hapa. Safi, safi. Po të kapa të hapa. Do e gjejmë. Ah. Mos zemër. Grande qa bëne, këtu po shie me gozetë qifsharo. Qa do kjo Andrea? Andrea, na gjoj një avion pastaj të fus në dritare. Që të thosh? Edhe kam edhe këtu ato ke ditë ti shumë mirë, e do lozim bashkë të hifsha mami. Ja mori kollovarin në telefon. Ma bë mua të kollovarin që po të merr një mdy. Se e sistemoj unë. Bëj të qaja. E, po kishe një natë. Edhe duhet të zgjidhesh. me ke do ta kaloje, me kush do ishte? Ku- Fajeri i Grecia. Me Gretën. Me Grecën do kaloj, do ta kaloj të natën? Pa. Wow. Edhe me ty, edhe me ty. Me mua, me mua, po me mua zemra. Tërbosh. Be, unë do të be, do të kisha bërë ato që nuk të kishte bërë as Fajeri, as Grecia, zemra. Po pra, për ne po them unë me ty. Si u be flakë e kuq, u be o ta hundën. Ah. Dhe ka qafër, se me këto qerpik nuk e di. O grande, hajde Po. po çik fret. Sa E. e jam. Them një gjë o zemra, O grande, ma unë kështë bythën. të ka ndodhur ndonjëherë ta ai kur prishet te fytyra të ngecin shpermat e qerpikt? Jo asnjëherë. Për zotin jam kurioz se unë mua më ka ndodhur shumë herë. Prandaj ke E zënë di morra, që ti tu. të të ta lejnë të koka se ke zënë Na morra. sperma nuk ngec. Ua, nuk zen mora na sperma, mo i largon sperma mora, ta dish. Prandaj ke zënë morra, o grande, se Po vërtet unë një një herë ma Grande, po derdhi pastatja. për zot ma derdhi sperma me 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 Ke shumë zënë morra ti të krut kokën. Po prap tani. A e fut tre fazorshi kësaj. Ej, Do a thosh tani të vërtetën. ti s'pas ke zonë mora, pas ke zonë kërpusha e dhirë. Ik laj pi piqen moj se të ka ngelur merë. Sa herë në ditë laj? Tre herë zemër. Mëngjes, në drek edhe në darkë. Da, Besoj. po. Në para drejt marr ty të ma lashi çik ti. Ke parasysh ti. Wow. Edhe si të laj unë me ty? Bashk. Ah, po zemër. Ma lëpi çik dorën. Në atë që ka futur të ajo pirit e s'kadushme ta lëpi unë, ik më të vravë zoti. O grande, o, si e ke fytyrën, e di si ke fytyrë si ajo. Si ajo që thot I'll dance, dance, dance. with my-" Mua po hesh moj. Me mua po Grande, e hesh di- moj. E di ç'a të bëj ty grande, të kap je me dy dur kështu. Unë nuk po hesh, e, të erdha ty në Tiranë, ku jeton? Hajde. Hajde. Ta bere një por për respekt të fytyrë të vish një herë Dior, pastaj do thosh se do me thënë Dior. U pse por dhe jote ka erë Dior, por dhe jote të vë narkoz, më rëp shtëpi të bëj hundën direkt pastaj. Po, po. Ua, çupa e shkopa, pa futur, prandaj e shkalluar. Ata portën tënde me rëp shtëpi bi narkoz, ndel ndel kot bëj unin edhe të bëj gjithë trupin. Do t'i prish, do t'i prish qerpikt pastaj, e ke kujdes. Prandaj kam bërë qerpiktën kur dalin ai një pordhat si puna jote më rëp shtëpi, i përballoj qerpikt e mia. Të vrem zoti. Na e shpife, po mos qesh, mos na e shpife. Unë të kisha qerpik, ta vasha vashe dashe atë, kanaqet. Unë e piktet kanatin e ruj për ty ta fus në byth më vonë. Po, ne, neve të dyja kemi njësoj vry, moj, qa merr ti e marr edhe unë bashk. Je më shumë, je më shumë, e ke më shumë. Unë, unë jam virgin, moj, për para ty, u të vrav, zoti. Ai, ti Po- ti je. Tuneli Kalimashit. Unë jam virgin, moj, ti që jo, ua. O tuneli Kalimashit. Hajde numërojmë bashk, hajde. Prap Na, me numërojmë. hundë. Moj, ke pirë nga një vizë, sonde, qa ke, qa ke Po. pa? Ah, të kuptova, moj, karikarist. S'ke turp, moj. Jo. Hish për një vizë. Ha, është dhe programin. Zot na farë sonde. Që me të fajë zotit që ti je. Qa ti jam kush ti? Ti je. U, që në po. Kush të mori në këllëvari? Nuk e di kush e është në WhatsApp, ja, më kanë shpërndarë shpërndarë numrin për zonë, shumë mos fol pak. Ta ngrejmë do ta degjeneroj këta. Hello? Ma mbylli, e bythim të hifsha e ropt. E se ta shpërndaj numrin unë tani, e, e di me qa numër. E di me qa numër më morët hifsha e ropt. Ai grande, ma ngre telefon të hifsha e ropt, pse nuk ma ngren? Nuk ma ngren, e? Andrea, faleminderit shumë. Kush je o pidh motre, o, o varikarist, o manjak, kush je o të vrav zoti, o të vrav zot me kam mbyt, o qifsha robt. Po qie mo qifsha rob, jam me dashnorin o qifsha motrën, pse më merr në telefon? Të vrav zoti bythqin! O grande jepe i herë, Marko. Ta futa kanaqen të pidhi, unë ta hapa pidhin, ta bere si koka, si hunda jote. Ore, thash, thuja ati, ati në telefon. A, më falë se kuptova gabimisht, hajde. Kjo me këtë kanaqen. Fut pak ujin brenda, fut pak ujë të paktën të pish ujë. Po ka. Zemër. Qa çaj po pi ti shpirti im? Kush ka do me çaj ty? Ti je shurr. Më çaj ke me shurr. Qa shurra ke? Po më lëpi uji kollaj unë edhe më ka thënë doktori të marr ato plurat që janë me shije. Edhe t'i hedh brenda me ujë, t'i bie pak me dorë të tundet mirë, edhe pastaj e derdhim brenda te një gotë e Të preferuar. bukur ke të godën. Kam kisha godën. Një u e lëpiva. Ile, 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 ila. Kam që shpar me këtë make-upin, më shpish sa bukur e kam. Na çave rakun o zemra, boll me make-upin, boll. Buz nuk do t'i besh me o zemra. Jo, E bë më mirë shumë, jam. kam e bë më shumë rap shtëpi. Po. Pastaj si do kruash hundën, se do shkojnë te hunda pastaj. Shif. Jo, të mira janë buzë, po i ke bërë me kështu me çaj ke bërë moj? Jam bërë me gropa, me çaj jam bërë? Ha? Ti fala si bën ato? Jo. Normal. Gjitha. Prandaj nuk kam besim në ato falas. Jo. Po, Një po, ai çun ka këtu, po një bukur. shqiptare, një shqiptare që ka një biznes, donte t'i beje një video dhe më thoshte, më çovi mesazh këtu në Instagram mua, më thoshte zgjidh çfarë do duosh ti për qerpik, për mozat, për filesh, për buz, për kështu. I thash unë jo, kam frikë, të them të vërtetën, se jo kam frikë për ty, nuk ja thash kështu, kam frikë të dhimbjo, edhe i thash po deshe për qerpik, edhe nuk vajta fare. Kam Po frikë ose nuk fala kesh thumë. kujdes me rob shtëpi se ka ca që nuk ti nxjerrin me formë kështu, e kupton? Ti nxjerrin shpifur. E di, e di. E, do të kesh kujdes ku i bën. Ja, mu më kanë thonë dhe për hundën, po prap kanë frikë. Se s'do ta luja, kupto se. Sa vjeç je ti? 20 vjeç, sa je? 18, 19? 19 drejq. Harrove. Po undën ti besh operacion, undësh ta ndryshosh atë më the. Se nuk kuptova. Edhe për operacion, po edhe për filler kështu, po Jo, mos s'ma be mba kam filler frikë. te hunda, ko do shkoj filler te hunda. Jo, me filler, jo, se s'ja vlej më rap shtëpia. E di ku do ta bëj hundën unë o grande? Në Turqi. Jo, aty në Greqi është. E di atë doktorin Gabriel, Stratis Gabriel? Po, jo këtu, moj këtu, njerëzit këtu ikin, shkojnë në Shqipëri, shkojnë në Turqi, moj e bëjnë hundën, ti do vish këtu në Greqi, moj. Është ai Gabrieli, pra o sa bukur e bë më rap shtëpia. Nuk ka Aty do vi ta doktor. bëj unë. Po, unë di një shoqe ti, një shoqe ime që e bëri tani hundën, vajti në Shqipëri e bëri. Ora, unë po them për ata Gabrielin, pra sa i bë shumë Nuk e bukur. njeh, jo, nuk e njoh. Është një doktor grek, re. Jo, nuk e njoh, o zemra, nuk e njoh. A sa bukur e bë. O, Erika, shifemi nesër. Nuk jam mirë edhe unë, do të shohem edhe unë shpejt. Mirë. Goodbye, baby. Më puth moj vromokopit e mutit. Ah, Hi, lesbia. të se na çove bythën, dil jashtë. Prit pak. Natën e mirë.